Qe, lyp, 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 nashta knosi. Ho, qërne. Ku po ma ti bos pas na po, a? Petrosha, ue. Lyp, o fëmija mi, lyp. Qysh e kqyri, s'kon me kona i kom baja naj. E keni pas një kur një kon të vogël, po se moni men ju. Halo, e kem edhe një, halo. E Rexh, tash e kqyr mirë. Se s'du të li tamli të li djathi me m'dalë. Jo vallaj bashkë me ty, se u vetën s'muj. Jo kryla, ti e di që edhe gujtë më nomin fort, nuk muj vetën, kur qyr? Mon, mon. Se kryla s'tu ka kap ty për dore. Edhe një me shko kqyre, apo do ujë, që ti ujë. Po që tash më e pruni. A vetë se e pruni, ajo ka hongër e ka pije. Ma vua diku në aksham. Ja, vo, nëse ndije. Me që të tesa ti me hiq të jo. Po t'ja kështë që shtu dhe ka era bre këto. Po valloj me orë që kjerën sa dhe na mytë. Kuku, ja, ja, ja. Ti si t'hish mrena në shpi, me i heri hi këtu tesha i gjumë banjë dhe hinë e pastrohesh. Allah, Allah. Sa o konë që kjo herë në sallon e shpi mrena, kur grip s'ka pos. Hiq! Esë. Ani, ani, mirë që jena qëto tanë. Kena mi mrena me bo do llafe. Hajde, zoja shpis, hajde. Se më ti s'ke folti. Rexha, me kqyr lopën mirë, se që se kqyr lopën mirë, harro që të bjen e i pik flingoj. Hare, shkje ka thirë. Allah, Allah. Aj, ku, ku, aj, s'ka i bona dhe veti. Boll, po pritaj më mërë me ta. Tash do të me kqyrë, mi qitë ujë. Mi qitë i shem, do të me hi mu lo për det, ujë shtrejt. Kleqi po ta dy lë, po i bona dhe një. A, e dita une. E dita une mirë, e posh kamionin që u nalë. Reza paska ble lopë. Tash këqyri unë se diska paska bova, ki këto të Reza, he, ai Reza priton uj me pise, edhe do me ble lope, me bo hizmet. He, me det, me det. Te, pa, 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 pa. E, qa Reza, qa Reza. Hm. Kështu hov. Prej sot vendosni jo. Na do të mu do. Unë e ku menu që kena me nejt me Rexhën Prishtinë, ama mos u bo puna ndryshe, shkoni ju atje, unë po du me nejt veç me burrë temin. Sa ashtu kështu punë shumë, kështu që po nej veç për burrë temin edhe për veti. E ti gru. A e din ti që kjo shpi është e jemja. Mu s'ma nal kërkush. Ku du jetoj, me dasht jetoj këtu, me dasht shkoj në Prishtinë, punë e jemja është. Nga më hoqa po tam. Këto të dyja s'po mëne. Drejnë atje po thot, është e jemja. Ani, ja poft hojrin. Ti me thmi tu atje, na dy këtu. Se vallo edhe kjo qyqja met. Nuk po ka faj. Lojsh për lojë met. Që që, mirë. Për që ta e blejta lopën une. Kështu që prej sot secili nëpër shpia të veta, se boll ke më. Qështu njerëzit zbulohen, sa janë njerëz. Se edhe ashtu ne kena me shku me erën në Gjermani, se kom pas plan me nejt shumë këtu. Edhe ashtu nuk o të mu nejt këtu, po hatri fëmijëve të mi kom nejt. Pa Gjermania, s'ka i të thona, që me shku atje pa burrë, bre. Nashta i gjojna burrat atje. Pse? Qa po djeg ty? Qa e të thonë bre? Qy be Gjermani me shku atje të këtu i pa burrë, pa kurgjo. Qysh? Qysh, qysh? Një me avë, kur do një me ecë, sonë ka nesër. Nesër. E di që gëzohesh ti po nashtë. Që kjo është me rëndësi, ti më gëzu. Ku a drejnë, pse s'po vjen ai me juve? Të kqyrëm, se nuk e kena për gut. Nuk e kena gjithqysh. Allah hile që po honë për dorkë. Se të në rrokë nervoza me herë unë të una. Ty bënë se di, për veti bëj nej voa, nej langa, ta këshyr. Nej vë, nej lëng, po që ta lëng që të më, që të më ke pikë me ta. Shpirtin ma hongre, që ka të diçka. Po kysmet, mas nesër ka me qitë flia, fasol me mish, tonat mirat. E pse sot jo? Ani se sonte po gatujmë bashkë, pe qesëm një pite, edhe ashtu në s'pritoj me gatu. Kom gatu kur jena konë ka 15 vetë, E se që tasht. Po që të po djegë edhe ty. Po nejse, që të secili e kallzon veten. Ani pra mos e po thu bashkë, po gatujmë bashkë, po nejse njerë ka ku. Çfarë kohë be shkaj të thonë? Çu valla ile, çu se më ka rëkunja. Çu! Tash ta jepi kofën nëne, shko ti mjele lopën se nesër më dohet mazë për fli. Po ta do që tash do bukë me sheqer, të nej këshyrë. Allah hile shka e tranue. Po çka, çfarë kofe shka e të thona? Po s'ke zhia e qyqe. Nuk ka çdo minut me shku me mjel aty. E re, që po tham se nuk kam kohë. E, çka pja bëjshe dikuj, po ta bëj ka tjetri. Uf, sa mirë. Qa e të thonë bre? E ki me atë grye ti? Ti mas por mi pos me atë grye nuk shkon atje pa burë. Qa e të më thonë mue? Pse, a mos kom diçka ty, a? Allah hile çka kije. A e di që je gruja jeme ti? Pa shas zute që ta njerës ta, ta pas kanë hallakot kryet krejt për më duke. Dhe boll mirë, valla. E pas ke gjetë një që të rahaton. Qu, qu, A shko ha bukë që tashti? Po më dhimesh, bukë me sheqer. O qënojnë. La, la, a ne po më dhimesh. Më dhim na heq, se ko marrë tjetër ma kralicë se ti. He, që, që, e kom ditë çfarë e, për që ata e kom marrë tjetër. Edhe kësojna e boj qashtu. Ta lojve që më të këqyrë se dyrë kom e mitë edhe kjo. Mos me shpala se i kom palu. Ka dalë bre se veç i këqyra e a parë në i sen. Le bre, jeni njerë le. Ja, pe, a je të vrejt. A je të vrejt që që janë të ndryshu krejt senet. Baba, ajo nuk qu pruni lopë të shpia. Na soj këna thonë, mos e ber bre, mos e ber. Ai qo tap e prun. Jo baba, po bëna. A ja, vallaj, se s'po këtë baba mi levrit, se sa për babën, ja. Vallaj, nuk e di erë veç. Ec, ec bëhem gati. Erë. Ja nesër po shkojma? O po, valla edhe mezi s'po pres, se më në të në bo që të. A ne, a ne për në Gjermani, o zët, mezi s'po pres, më shku atje. Veç a vjet dita. Dhe qysh bre të më shti bre dhe mu më orë. Pa ku ja qëllu bre jo bashkë kur du me him punë, ka. Hajde maj, me nanën po knaqen që atje, po e atë se punën e gjonë apet kur të kthesh, po tu deshe po ti ka. Po punën e gjonë me herët i krejt i bën. Do të pare më tren, pare me pas për marrë. Mos kam pare. Fej, valla. Mos kam çudit. Ju ty e nanën kush është ka e mund? Me pare. E, burri pa dëk shumë jame. Rrënoft kartela ati. Edhe sot është ajo kartel, o as menën se kam njëherë më punu. Veç po më shku më knaq. Veç nga motra, në sen do të me ditë. Paret nuk të rrinë gjithë. Edhe nonës ngam. Paret janë të nonës, mos gabom i harxhit fryki zanati. A për një me jetu menu që seriozisht po folja, s'u met asaj gore mërë me bo me ty. Qash meni kam? Që? Kuzët? A me të tua. Me të mija, valla. Edhe për shta më duket për shkoj, veç me gjithë punë. Mos mi ke po bre do këmishat bardha bre dikun. U myta ty lyp gjithë ditën, pa lëm edhe mu dhe teshat mija, hajt që të E, me të mu isha mi kryt mijat, edhe ato të këmishat tua garant, bën ati ka shti, që shë ka zanat me shti ferru davaja. Jo, i shumë. Ajt, ati ka hek krejt, a qa s'pritet pisojna. Unë s'jam dek, unë që me mi hiq teshat, non si ka hiq. Mija të sholla si ka hiq. E po, si. Po sha zotin ma qërë që po të tha mirë, i sholla nuk mi ka hup, se e mës. Po të shta, disa shtrejt be i kum ble atu. Kejt për dorsma, kejt firma të shtrejta janë. Ajo tap tap me shku me gjujta, jo pasha zotin e masi ka shku qështu. A mos po pret më shumë me të gjetash? O që, sa nuk gjonë E, atë mërë ti kry që teshat mija se po harroj naj sen, po lëm rahat. Për sherr harroj naj sen. Për sherr. Është interesant një sen mu të rem. Prej që na kthy shtu në shpi unë teshat e mija nuk po di ku i kam. Trenerkat, a di besoj kom lypë të një por trenerkat mija, të zezat, kurkun s'i gjeta. Gjysa tesha po mungojnë, s'po di. Vallaj s'po di çka po ndodh me to. Edhe krejt shtrajta më rënë që i kom ble. Kja, që të hupin në shpi tonë, veç të na kim. A muj me të vet diçka? He? A muj me të vet diçka? Hajt, fol. A je sigur që ata njerëz nuk m'njekin mo për mas, e u kry kjo punë? Jo bre Erian, nuk besoj që m'njekun mo. U kry puna me ta. Astriti i ka kry ata. Tash e tutje i kam borxh veç Astritit. Edhe atinaj nuk i kisha besu kurrë, po masi e pruni nonën, me sa edhe ish kujdes për nonën jam ka i besoj. Vallahi, po tutna se diqysh u shokatin edhe për një herë. Edhe ajo Astriti bile ka mujtë shoqni me ty me majtë, po m'u zhduk njeri tap prap. Vallahi Nojerë, qësi njerëz nuk po vyjnë kurrgjë veç. E shyqyr, shyqyr u largu e u shukatën qëto punë. Që po na vyjnë ata njerëz nga të veti? Jo, sa e mërq. Po edhe ty bëna është, është shumë mirë o bo, bile për plot sene mirë o bo. Shyqyr që po shkojmë që atje na, jashtë edhe nonna jashtë, atje jetë tjetër, bile bile na është edhe martuna atje krejt. Martuna? Po, valla. Ishalla bre motrem. Je met këtu, as e fejume, as e martume, as e divorcume, as po di qysh je met të na. Po, a? O, a nëse vallaj Gjerman ko me mor. Si shkoj, Gjerman ko me gjetë. Mere more, Gjermana, Kineza, Japana, të Afrikës në një tjenë. Azerbejgjana, shko mere mere një, çfarë dush? A po të pëlqen, mere? Qa ki mëre? Gjerman. Po vallaj çfarë jeni ju, me qëto men ju vini dhe fleni me të, kur të martuna. Që si jeni ju? Se të përzini për gjithë shka. Ta veç për qeft juve ndodh qështu. Veç a thuni ju, a den, unë e dohet qështu. Ti kur bëhet nervoz dhe nuk din çka fola. O mirë, bëj e shpi që të merr ty, edhe një sen. Mos ka po me fol të sene në synone, se ta i po mënën për një me. Oj, lumja, unë e kush ka më mor. Jesha, uh, natën ka më qumë më këshyra, a den kështu, mm, pe, pe, pe të këshyra po merr frym? Qështu? Qesh tash po shkoj pi kallzoj nonës. Gjerman ka me mor, a den, mm, Gjerman. A po dini nate? Edhe shqiptar se marr. Ishalla bre motrem. Ishalla. Ti, a di që nuk më knaq mu veç një sen, veç me fol pak ma pak. O, kur fol ti pak. Po jo që knaqet shpia, kojshia, po krejt katuni, mahalla, komuna, krejt bre bota knaqet, veç pak me fol, ma pak. E kur flas shumë? Flas shumë. Në mos gjuj se. Majmun, bre. Or mund të Hajt, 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 hajt. Hajt, hajt. Vallahi di ti ku më bre. Kush? Ja, po do. Ka daj, mos e dër, mos e dër. Vallahi ti për me sa të dyja që i kom. Uhu, uh, mashallah, mashallah, mashallah. A, Zoti t'rujt, o, qaj, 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 o, qaj, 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 mos e dojt, mos e dojt, që bojnë, o, ka dojt, ka dojt, o, qaj, qaj, o, Zoti t'rujt, a, çdo sabah ku me pi, o, ho, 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 o, qaj, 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 o, qaj, po më duket djesë pi, po në i ka heqë, valla. Dorë sa gole, balli ka të ri. Ai me dy hollë po jesë në gjallë. Aha. Oh, oh, oh. Oh, oh, që, që, që. Ej, që të ku me qitë me hongër ti? Që të ashtë kalë gjë ti? Ore, shknua se bre. E, Sali! Qysh be burrë hedjeri në bërë? Se njeri a po vjedha, çka po bëna, qysha? Qysh ashtu? A s'kina fjallë më të mesme, a? Qysh bre po më thua hajnë Allah ile? A, e paske diktu lupe po m'duket, e paske po. Ku po ta me hetu bre Rexhë? Ca gjetë që more lupen ti? Ku po ta me të hetu unë e kas herë ty? Ani e paske mirë lopen e. Qyre more knuesin, more, ku more knuesin, po qa po të vje knuesi? Ti ta mund që tash e burë një me, katunar për një me, me lope, me tomël e me knuese. E lesh, me O, Sali, po njeri në shpi t'vet do të me punu, o, Sali, se trupi plaket. Ti a pe sheh që bo vetë. Kqyre, një thmi me qëty ty të rëzon. He, more res. Ty veç gruaja e mirë po të biken veti, se dhe dje ty lopën ta ka këqyrë hova e ka mjel e krejt, e tash bajagi, ti pe mjel. Një me, Allah hile, po vetë i kom kqyrë, me vetë i kom mujtë. Pse ti a me neve kërë Hajde me, po ti, a pe sheh që kërshit krejt, o Sali, këtë kërshit. Ani pro. A hina mrena, edhe ne e vlen në kaj bardak to me lepina, se bash mirë bona se erdha së tash. E hi mrena e vlen naj tomël. S'ka tomël, o Sali, s'ka. Qysh s'ka, more qyre taven plot e paske, paske mush, qysh s'ka? A po të ta? Ani pra, po i thom Valbonës, ne e vlen kaj bardak tomël të pim, kësmet edhe qit knues, pe e preshëm sonte, pe hëngshëm. Vinë sene, ta pshe po mirë, pe bëlli mirë koka. Po si ka rene të Sali, po shka jetë të thonë po, hajde, hajde hi mrena, hajde, se ti qëllon qështu, me na voki. Hajde, hajde, hajde. Ah, gërnaqe, gërnaqe. Po haj bre nonë se sen s'bot, sen a ki fëmi n'djep a qka? Po mos po na lypi era bre. Po s'na lypi era oj nonë. Edhe era din që na ja dej shitorit sajde për më allë, se s'kem ku shkojnë tjetër kon. Edhe ma herët jena konë sigurt, po veç ku na kapke dikush. Ku nonë farë ku u kona? Nonë. A him bre që te pempa ku po rrim baba me bacën Sali. Po vëlla dhe unë moti s'jam konë. Po Valbona bre mos po bëhet nervoz, është koha me qitë pitën. Pa le bre nonë se s'ka qa bëhet nervoz Valbona se s'jem të udhtuna kur kon, pa hajde him nona jam. Hajde, hajde. Po qa më ka morë molli. Hu, në të ishin konë kumullat që me jongër do bre. O, më kujtohet që me erën kur vishëm. O, kese ti mos sha jo, më kjo kese është e vogël. Kesën e 5 kilave më sha kumullat qëtu. Mo bre mos më përmen, se po ma shtin lakmin. E, s'ka me fem e me bosh që tonde. Krejt bio i ki. Po këto tonat janë i nonë, kurkush nuk po t'i nalë, leti që ka dhët Valbona, se s'ta vetë Valbonën kurkush, vonë ardhe e në shpi tonë. Pa në mona u përzim bashqe. Ani bre djali jem edhe aja u martu, edhe ajo i ka kushtet e veta, more i don senet e veta. Kushtet e veta? Po. More kushtet e veta du të m'ja bo baba jem, baba Rexhë, a ka dosh me marrë nuse? A ka dosh me marrë gru dytë? T'ja bëhet more zotnia kushtet vet, a na po pret m'ja bo? Jo, nëna jem, jo. E more djali jem, qysh po mësoj ke njeri në vend vet. I mirë i keq, secili venin e vet e don. E di, unë e di. Amo, edhe veni yt pa njerëz e vallaj nuk të vyn kurgjë. Se nuk të knaqesh, kur s'ki njerëz, s'ki qa knaqesh kurgjë, as në vend tënd. Qashtu është valla. Dren, du me të vet diçka. Fol non. A, është për një me që po thuje vime një punë të mirë në kafe. A ishalla s'ja ke nis apet me qasi punë. jo, po nona jam, jo. I kom kry atë punë. Unë e di që kom gabu unë. Po i kom lonë me atë punë. Ai shyqyr zoti u bu puna u hiqa pej tyne. Vallaj jom shliru. Tash e kom gjetë punën, tamam punën që du me punu. E, shyqyr. Non, unë e sem po të premtoj. Një herë të kom zhgënjy, dy nuk zhgënjej. E, zemra e nonës tu të gjithë. Unë e të besoj, ama dhe ti besomi. Ani? Po të premtoj nonë që kur mos me bo kurgjë pa fol me ty. E një me motër, po herët më rrine, me qka më erdhe, a kush qiti dejt autobusi, a? Më qiti Bardhi. A, mirë, se thash në ca pa po të hani qena një diçka. Edhe bash më ke pështu që më ke pru të isha. Po ndërruna, ani mo për ato papuqe, se fort i kam marak. Po bre, 2 metra e gatu dëkshe. A më si po një me nej hava, nej drena, nej kanë. Po, i pa ashtu shku në shtore. Kënë të folë diçka. Kush me kanë? Hava me Drenën. Po, a? E atë Erën? Erën e pashë në dhomë, tu pi cigare. Po, të po. Ka me brereza se u myta të price të përë, që u bu me to? Ke bëtë sa le të lopa e Era e ka hi mu la. Tash vjen. Se bre, ça ka Era? Ju krejt që shtë një mësu Era, Era, ça u bu me Erën? E bëtë sa le, tash është kohë tjetër. Edhe marra është tu pas me uje me krejt, me të ardhë Era lopë të sotit. Hm? A një që e blet, pro, ma si vje Era lopës, pse e blet? Ça po ju vyje? Me fitu pare, bëtë sale, qysh pse e morët, me fitu pare, shes tomël, shes djath, shes ty, ati, ati, qështu fitoj pare. Që, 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 e paske menu mirë të këtë punë me fitue, bash po më vje mirë. Ça me bo, bëtë sale, veç paret e Rexhës nuk na dalin, njeri do të me dalë pak e, po vynë sene, tash ka ardhë dhe shtrejtimllake, jetë e shtrejtë, dona me pas paren temën e. Ai njeri mrena tranota bac Sali, a ke pa, lopën lopë edhe e qesin ka pak jashtë. Po, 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 vëllai, ka po shko tëna unë po shoh, po boll mirë, mashallah. Bac Sali, kqyr kallxoju grave nëpër kojshi, thuj Valbona ka marrë lopë, shet tamël, shet djathë, shet mazë, qit ma pak zonin. E unë a fitoj naj sen prej kësaj pune. Fiton edhe ti o bac Sali. Çka? Çka fitoj u? Po bac Sali sonte një darkë, për shembull edhe ti me mu s'ban kështu, na me thonë që nifëm sot jo, na nifëm moti, plus ma nje babën e ma nje krejt shpijën, s'ban ti kështu me mu. Ani, ani, masi po më thua ti po rri pra sonte. A thua more, a ma bje do tomël Reza me pi sonte këtu? Ty be bac Sali s'i kena renët për tamël hiç, se mu më dohet nesër për mazë, Po ti rri se sonte me Havën kena me gatue, se ajo nesër i merr fëmin e vet edhe shkon, edhe bac Sali, po jes veç me Rexhën shyqyr. A po, a? Po, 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 bac Sali, tash krejt këtu është e jemja, hajde te une sa herë dush, derën çel e ki, ti e di për mu, kurrë mërzi nuk më vjen. Mirë shumë. Qe mehtë o bac Sali. Ajo gru s'po dike tjetër, e veç me dal. Mazi e vonoj bukën, tash kallet Rexha, ka m'u tranu krejt. E kjo çika? E keni gjetë naj ven a ne kuna? O bac Sali, bac Sali. Ma more mos fol shtu mos baj gari ki do vjet marre do të më ardha s'pe sheh kjo çika sa e re a? Po, po, ane. Ane. Ejo, Erta? Erdhëm vëlla. Këtë më re jo. As kallzoni as sen, veç dilni, qështu edhe jo në jas t'ju lypë. Bre se kem deri në shitore i morëm të sen. Ani ti Dren, qa po preti me t'i rahatu krejt senet tua, ti veç sillu poshtë e përpjetë, as një sen s'din me bo. Veç enë. Hajt bre erë sen s'u bo, vlla e ki. Vlla po, a mu kë veç enë poshtë e përpjetë, a unë e krejt senet mija të të krejtve me i kry, këti të mos janë një ashtu adin, si ka pa da i poshtë e përpjetë veç sillet njeri. Edhe e ka zanat, nesër, fill ta bën, ku e kom këto, e ato, e ku ma kilon, e jesë s'po di jo pse, o s'di ajo gru që shka me të mojë ty. Që, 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 që. Te u bune me fol për gruta, po leme se veç ma të mirë se te e marrë, ma punëtore në 100% ato. Mm, ma i mën bre. Qysh jeni bo dhe ju si fëmija. Kishe jeni mush men, ju hala po luni si maca me minin. Po le, non që thot kjo se veç të me ty se kur o vetë ty bezoni se një. Kujna se njet më rezoni? Pse? Që ashtu tutesh. Mo të stikum nuk flok, në tokë të qes. Që durë me... Mos ma një më ti mu. O gilipter. More. E qik. Rozë të në. Që shtë në në gjithë ma ka boke. Pa le bre më këtu sen Allah ide, mire ka nona se si jena fëmi quqit na ka i kafe edhe neve, hajt, apo na qëta veç vetë po pina? Po vëlla Beir, mire ka Drini. Që të na i ka një kafe, edhe na kem shitori blejtëm do sene. Edhe sonte edhe shku në Prishtinë. Ne sonte mos ta nisëm, kena me me qu të natën. Pse? Qysh e njënë që të babën tem, janë nisë një farë teme pa lidhje, deri sa bana lënë qut. A, bëhet ora 11, mu në gjë më më ki, se s'kam nerva unë as pik dëshirës ta kam më nejt me ta mingu aty. Ec më re. Ah, se s'kena po hera tjera. Ah, shkoj 11 flejre, s'kena po, s'jena po me ty. Mos janë nes. Flokën tokë ti që s'pasha zotë vishë nona, që se nërsh mirë me vesh në dë. Që kanë ti me thonë. Po, Mos ma tepro. E, e din ti kur të më këcen mu këtë. Shumë një more nalë në ma, bol. U, u, familja Rexhovite. E pas një shtru kafe, a? E on? Vishnja është. Po ka dalë për Valbon. Ti vlo veç po vlejshe, po e pëshe që as nas këna pi, as unë as nona, pse s'ja qitë sheveti. A thene ditë që në bërë, veç veti dhe burri tem i qes kafe. Pse se more kafen? Edhe buke veç për vete e bëje. Edhe pun pak me i dos dhe pun bin krejt mue. A, Rexh, a po shkoj Prishtina? Po kisha dasht juve për herë të fundit me pine një piuve, sa është kështu gjë për veti vetë kum qitë. Ani bre, që era naj qetë, aj tjerë qëtë naj ka një Po pa erë qu, valla, se dhe mu kum pje. Qudën shumë rrugën, a dhe ishte kafe. Se autoban, Ec. autoban nuk e kena tavolinën më tem. Hajt ec. Ta nxoftë në fetë. Ka qito veti zoja. Një vesë. I me hova kënja nis me gatu, se vesa s'ka rejta, vesa se ka nis me vërtit. Psa s'ka bërtit hala? Çudi. Jo, se ke mjeli lopën edhe hini mu la, edhe batë saleni me me të e priq aty në salon me motor tem. E, po dike baba me mi lopën, a? Sa jem mësu veç që nona jam kur e ka mil. Po s'den mëre me mi lopën. Kur ti vje zori që ka den, den. A, rez, rez. Mësohet i, kërkër s'ka gjë, edhe ai mësohet. Po, po. E një me Valbon, që ke motra jote ku ka me flejt sonte? Po i ty beson ku e qa si tërkon, që aty te era, te jo. Unë e me rejqën. Jo, te mos e lësho Rexhën. Psa s'po bëhet ti me flejt pa Rexhën, a? Era nuk don me flejt me kërkan. Ani ani se dej ka ku di nga kësham. Këshyri, ndoshta flan Rexha në sallon, unë flaj me motor tam. Se një natë. S'ka me e të përqeft. Ma flej me babën sonte une. Ma të s'kom flejt. Pa halot. Edhe pse, edhe me nejt, në ashtu kështu jo veç edhe sonte. Veç me Rexhën jas, edhe me nejt motram, pse në keqe s'ka. Ma e përgjedh, vëlla si tush. Në të vend ko. Që të ora usë Që në shkollë e ki nga së të shkollën, kejtë bënja. Edhe të të Jo një man me këshyrë lopen. Me qik miqë, sa ki Valbon? Kam dren sa dush. Me rrjedh ato beli këtu krejt, të të bjen në krejt shpicën Po de, i një mujnë Valbonës me i bo punt, me mje lopën, me bo bilmetin. Lopën e mjele Rexha. Unë e veç kom e ftu pare të asaj lope. Edhe veç kom më mirë me, me tambla, me kosa, me qisa. E s'ka nevoj se une, ashtu kështu, nuk e du kallaplakin. Ani des Unë edhe e du me bilmeti, jetu veç me burr temin. ani dhe edhe bilmeti dënë punë sa dush, vëlla. Ta këninon, nuk e du kallabllakin, e pse pe pru shpistone këtu krejt, pro? A si s'pe do kallabllakin? Po në i det, Ma mirë ty që qetë omël, ca të dyja. Shujme, ato ato, me atë me qetën. Ko marrë që do rri me ty që tu? Ah, oh, oh, gje, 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 gje. Hoq, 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 hoq. Hoq, hoq, hoq. Oh, oh, oh. Ah, a zoti të rujt. Ah, oh, oh, oh. Ah, po gjithë më në me gjo, me gjo, me vjeta, me krejt. Tash Ela, po një Ela më si mama. Ai, zot. Ah, ah. Oh, oh, oh. Ta kom bo pos me konë se gjade. Shtriju këtu është lirë. Haj se shimi. Ah, ah. Ja, nuk shto kështu. Wallahi nuk kam e shkush. Ua, Valbon! Valbon! Qa ki bre se jam të gatu? Tu gatu? Ku e që këmisha 4 deshta me vesh? Qa të mëre e kive s'ke këshyrë mirë? A bë dollë për më ti mua? Këtë sa në të ki qitë dhe s'to kërkon. Deshta me vesh, mas edhe veç edhe sonte me, me thmit mi jëm qatë. Gjo ma shpejt! Po qa ka mëre e këmish, si kejt këmisha tjera është. Mirë e ka gruaja Rexh. Këmish mo. Këmish. Allah i leshuaj ti, se më ke luell. Shko gjo ma shpejt, gutu! Gutu ma shpejt se këtë tesha duke i kom qitë. Gutu! Po valla këtë dhomën kërsh e kish bo. Kishte kish bo? Qysh Rexh, kejt teshat kërsh mi ke bo, a? Kejt i kom hallakot për duke i kom qitë. Po du më nga gjithë, gjo ma shpejt. Kua? Kua? Qëre Rexha, unë po shkoj me bo buk e mos ma lodh kryt me atë këmish. N'desh me hongër buk, mos desh, pa buk jet. Verun, qu hajde me mu. Velun, Qu qu lejta hajde. vet. Qu velun. O, gjo ma të nisë pa shari zen, pa ma gjithë qorës këje. Qa e pik me atë këmish o Rexh? Ka dresi e pik këmisha, këmisha, këmisha. O, s'kom pas shumë, mos adi tri copa i kom pas. Jo me jetë veç dy, një, dy, dy. Ca so këmisha kom sa dushën, mi kam pru djelt. Mi ka pru djalit tri a katra, bile nja dy a tri kom të kulmit si këna pas kur i ndresëm në shpia të reja. I ka glasit sorat, veç i lajshëm, i peglatshëm, edhe të fale e kemi qu 5-6 vena. Po mos ma lodh kryet për këmisha, Allah ile sa dush t'i bie. Allah ile sa lile me gojlet mija. Lem! Më ka zati shpirt, ishte, që të më ka zati. Që kam që jem ura të lype. Ta më në shisha. Si ja kthesha shpinën, qkëllë, e bëj ke boglën. Të ngo me ja hjek. Si ja kthesha shpinën apet, shurën të coll. Ej, zet, ej, zet. Po lopen duhet në sabah e nakshëm e mja hjes plehin, ka dy herë në dite, jo një herë. Edhe me qitë, e tanaj e mjel edhe që tomël. Ti mos kujto që e kryen veç me një fshi s'ka dole, ja veç me i me këqyrë. Po ti më do këtë jem mësu veç sin me qelë derën e këqyrë e posh. E posh zotën. Na ke lodhë dhe ti me atë lopë. Po edhe ty, edhe ty s'ka ra me punu, e tash tu kanë shu eshnat pak, ti baja këti, ba, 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 ba. Allah hile, apo në se shpirtin një të ma pru që do. Po sa kom punu unë e ti, ti kur s'ke punu bre? Ma po dorë se unë s'ka pos hiq. Po, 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 e dim që e kom punëtor, krejt e dim na, tonë e dim, po në gëm diçka. Hajde luem plisas, me kapuca. Lem bre bursa i mblodh Allah hile, lem, se më kanë shu takati krejt, pa boke, pa kurgjo. Bob, qa ki? O lodhë, o lodhë, se o kone e ka këqyrë lopë, edhe veç syt ja kanë shu se sen tyben pas bo. Jo, la baba, pa sa le baba është punëtor i madh. Po do këtë, po do këtë, dola, fort po do këtë. He, më rasadi, a beshe dhe djali pa din që më kom punëtor. Hënë e tonë. Vallahi, troh, mua veç s'më ka bu peshe marë. Troh. Se bre bac Sali? Po doshta me lu me kapuça. I thash hajde lujmë, po zaharon tu pa hungër buk. Me kapuça? Po. Hej, në me, qysh luhet që kjo lojë bac Sali, mësa më një dhe musu, në s'di hiç. Që na mësën baba jëtë? Allah hile nga një gjë jotëm, në një rahat, se qysh ju mblodh të dyve veç, klap ju myti. Po se pa të maru shpiti. Hajde me lujna babë, le dejtë botë buka, hajde, kallëzëm qysh luhet. Po, vallahi, hajde lujna pak. Ma i bëhet e bëni, ja. Qesën. A pe sheh? Mi ja për gaz. S'luj ma më ju, hiq. Mi ja për gaz burrë me mjekër, për që e të thonë. Flej, bo, be. Flej, ba, hajt. Hajt, Nina nona, flej. Nina nona, pi përkuni, këtë Rexhepin, pi merë gjumi. Nina nona, Nina nona, për perkunëm. O, Sali, pa sharizare zyrë, do më menë dyrë. Nuk i me ditë me shku të shpia jute. Po flej, po A pa flej. di e që po thom? Po flej mërë pusho, po të të edhe djali, e tranua sa Ba, stari, qysh keq kjo? Nina nona. Ma në fund bashkë. Pasha zotin, s'ko ma mirë, që edhe groshtë ka nisë mu pajtu me zveti, veç ymër mi lypë vetit, nuk ka tjetër. Valla, bo, mati se moj men, kur jena ullë krejt që të më hongër bashkë. Mati valla i ko, i, mati. O, valla, unë jam mësua kur vjen djali me një pak knas ashtu mati, unë e mësua në këtë punë. Hajde më hajde, po mos bëni këtë farë farë, se s'ko ma mirë, a peshe? Ma bab dhe buk. Po valla, s'ka ma mirë se mi pas njerëz të dashur në sofër. Fmit, non, Ko ta hëngë se babë, ta të tepi edhe do. motër, vlo. Jep, jep. Me e bab së të veç pak. Dy do të njaqi bopës, dy lupë, edhe një. Ha me një bëllëk. Që e gruja me ty mas shumë ti. Qyre, na nuk jena perfekt, amo jena krejt bashkë, edhe ka herë menoj që, që kjo kobre non ma shumë rëndësi në jetë. Hajde më në bëk, mos bëni lla poshtë zotin ja. Që edhe unë e për shkuj për pasune? E me ndisë të që ta shkepshi unë e pesë herë njina. A po bëj ka bo? Ha, ty, ha. O, sa di, ha, ha. Po, po. Ma valbune mu pak. Hajde që kem, hajde. Jo, po, mirë, jo, s'po Ha, me ku Hajde, je hajde. bre erë? Jo, jo, hani jo. S'ka mu do prej sofrës, hajde dhe ti ulë shtu, hajde t'alshoj veni shtu pak, hec, hec. Hajde, hajde, dej tash ti kesh të thirrën dhumë, Allah ile. Pa hajde, sa buk me neve. Shtyu dren pak, qoje pak ve. Ma të sa de, shtyu pak. Afro pak, afro. Pa, mos u mik, pa afro mu. Mirë, është mirë, është mirë, është mirë, Sa është mirë. ashtu, hajde se qështu. E, hajde, merë që kem. Quna ta bi me pjosës. Jo, s'po du që e pas po be. Sallomat mos mi hani se po mi pek. Tash, a di që është mas mirë të me bu? Tash mas mirë të është me bu bismillah, me hongër bukë edhe mu knosna. Bismillah. Ti të mos auto, hajde. Merë moj, merë mos gjë keq, merë.